Por, në këtë momente, unë do të lidhe me kolegen Esion Akonomi, sepse ndodhet pikërisht në Himar, aty ku do të ndjekin vimësi këto takime dhe si që është parashikuar në bazë të agendës të kryeministrit grek, i pritur nga kryeministri shqiptar, i pranishëm gjithashtu edhe presidentri Ynë Republikës. Esiona, të përshëndes, për para se të vijojmë me pjesën e agendës dhe çfarë pritet dhe nëse mund të na thuash më në përmbledhur çfarë ka deklaruar më herët gjatë takimit në shoqatën Omonia kryeministri grek, dua të ndalem pak tek ngjarja e rëndë e mbrëmjes së djeshme ku fatkeqësisht ka humbur jetën 17 vjeçari, është arrestuar dhe ish kryetari i bashkisë së Himar zoti Vasil Bollano. Si është pritur në Himar kjo ngjarje dhe ky lajm? Në fakt, vizitori i sotëm, kryeministri grek, si kryeministri i parë grek që viziton Himarin, ishte shumë më shumë i rëndësishëm se sa lajmi i cili u citua për jush. Dhe sigurisht që është ndjerë mungesa e tij si një prej njerëzve që do të merrej me organizimin, gjithsesi protagonisti kryesor i, po themi, i minoritarëve grek. Kohët e fundit është gjithmonë më shumë zoti Fredi Beleri dhe akoma më pak Bollano, kështu që ka pasur, po themi, habi për ngjarjen, ka pasur pak komunikim për të dhe roli i tij për sot, që ajo arrestuar përpara këtij organizimi nuk ka ndikuar tek pjesa teknike, po themi, i grumbullimit njerëzve, sistemimit dhe orientimit të ngjarjeve, pasi ka qenë siç thash zoti Fredi Beleri i ngarkuar për të mbajtur këtë rol dhe rëndësia apo pesha e tij politike në këtë zonë nuk është më ajo që ka qenë dikur kur drejtonte bashkinë e Himarës, po sigurisht që mes njerëzve, pasi banon edhe shumë afër zonës ku mbajt ky takimi i parë me qytetarët i kryeministit grek, është shqetësuar komuniteti për atë çfarë ka ndodhur dhe për atë çfarë e pret më pas një bashkëqytetar të tyre, por nuk është se kjo ka ndikuar te mbarvajtja e pritjes së kryeministit grek. E kuptoj. Ndërkohë ka nisur që në orët e para të mëngjesit sa i takon sipas agjendës takimet, fillimisht kryeministri grek ka qenë në shkollën jo publike, pastaj ka mbajtur fjalën në shoqatën Omonia. Çfarë ka deklaruar, nëse mund të veçojmë ndonjë mesazh të kryeministrit grek në fjalën e tij? Atëherë, nëse më dëgjon Esiona, pra jemi atëherë, nëse përpishemi të rilidhemi sërish për të stabilizuar edhe audion, jemi në regull, kam përshtype, në rikëthejmë sërish e Esion Akonomi, në kolegen që pondjek nga afër, këtë vizit të kryeministrit grek Mitsotakis në Himar të paktën edhe ku ndodhet, kam bajtur më herët fjallën e ti në një shkollë jo publike, gjithashtu edhe në shoqatën Omonia, pritet nga kryeministri shqiptar, është ka dalë gjithashtu edhe agenda dhe se çfarë do të vizitoj kryeministri grek, do ndalet në Finish, do të ndalet në Dropull, do të ketë takim me banorë të minoritetit grek në këto zona si edhe me të zgjedhur vendor. Dhe në një nga këto takime do të shoqërohet edhe nga kryeministri ynë Edi Rama, ka mbritur në orët e para të mëngjesit me helikopter në Himar kryeministri grek. Ndërkohë Esiona, po thoja, përpos agendës që të na e zbardhësh në kuptimin që ku do të ndalet kryeministri grek, cilat do të jenë takimet më të detajuar që ai do të zhvillojë dhe çfarë ka deklaruar gjatë fjalës që ka mbajtur në shoqatën Omonia? Himari që stacionit ti i parë ishte rreth 1 orë 30 minuta në këtë qytet, në këtë bashki dhe ranë sy fakti që edhe pse nga ana e policisë, gardës së Republikës, ishin marrë të gjitha masat për kontroll, për rend, për siguri, nuk mungonte asnjë element për sigurimin e mbarvajtjes së vizitës, në fakt nuk pati asnjë zyrtar, as qeveritar, as lokal që ta shoqëronte atë. Pra nuk kishte asnjë ndonjë prej ministrave të qeverisë, kryeministri jo e pret atë në Dropull, në fakt nuk kishte as kryetari i bashkisë. Sipas komunikimeve që kemi pasur, ka qenë zgjidhje e vet organizatorëve për ta ndarë pjesën, po themi, qeverisë shqiptare dhe qeverisës lokale këtu, veçmas nga organizimi që i është bërë përmes shoqatës Omonia dhe strukturave minoritare këtu. Kjo sa i takon pjesës së parë, takim me fëmijët është një takim si çdo të bënte ose si çdo të pritej me ngrohtësi dhe me gjuhën greke dhe me veshje popullore tradicionale, çdo kryeminist që do të shkonte në një qytet të caktuar, patën përshëndetje komunikime dhe po ashtu jo njëta gjë dhe i takon edhe kishës së peshin një oborri përbashkët me shkollës publike që mësojnë fëmijët minoritar grek, ndërkohë që takimi me këmësorët u shoqërua me shqetësime që i paraqitën banorët minoritar grek që kryesisht orientohen te çështet pronës dhe që kryeministri grek Mitsotakis
në kalime si për ju tha se të gjitha do të zgjidhen, ndërkohë që kur erdhi këtu përpara shoqatës Omonia, që është edhe shtetëtoria kryesore e bashkisë Himar, mbajti një fjalim miqësor në kuptimin që i nënvizoi fort miqësinë mes dy popujve, e konsideroi minoritetin grek në Shqipëri si një urlise mes dy vendeve mike, nënvizoi se Greqia e mbështet fuqimisht integrimin e Shqipëris, por është kusht për Shqipërin, tha ai, që të garantoj të drejtat e minoritarëve grek, si që kanë të bëjnë një vetëm me mësimin e gjuhës Shqipe, por njëkohësisht edhe me çështjet pronësore. Ai u tha se personalisht zotohej që të zgjidhet disa çështje që nuk janë zgjidhur deri më tani, duke e lidhur të me çështjet e pronave, dhe duke bajtur një komunikim shumë, po themi, shpresë shitës ndaj minoritarëve grek që janë këtu, duke kujtuar që ky tur i tij në Shqipëri dhe në jug të Shqipërisë, në saktë në tre qytete ku ka minoritar grek, Saran, Gjirokastër edhe Himar, vjen edhe përpara zgjedhjeve parlamentare që ka atje. Në vijat përgjithshme nuk pati ndonjë mesazh që mund të provokonte. Ishte miqësore, kishte pak flamurin grek nga ana e minoritarëve, por qyteti ishte i pastër, nuk kishte, po themi, atë që krijojnë pamje që mund të vrasin syri për dominimin e flamurinve grek. Flamurin grek ishin vetëm mes qytetarëve këtu në shesh. Shoqata Omonia bashkë me flamurin grek kishte ngritur flamurin shqiptar, kishte ngritur po ashtu edhe flamurin e PBDN-s. Ishte zoti Dule i pranishëm, por në sken nuk u ngrit zoti Dule, u ngrit Fredi Bejleri, e po ashtu edhe peshngritës shqiptaro grek, sepse është debat se si e njeha i vetën, si e njohim ne atë, Piro Dhima, i cili po ashtu mbajti një fjalë krah kryeministit grek si një prej individëve që si shta kryeministri Mitsotakis ka mbajtur peshë Greqinë dhe zërmat e grekëve si një njerëz që kujtoi ai çfarë kishte kontributa në sport. Më pas ta ju largua me helikopter për të shkuar në Finiq dhe mandej në Dropull ku është stacioni i fundit dhe ku e pretet kryeministri Rama. Dhe një nga personazhet të pritës të kësaj vizite të kryeministit grek në Himar ka qenë edhe kryetari i PBDN-s zoti Vangjel Dule. Ne ndjekim në mënyrë të përmbledhur një prononcim të zotit Dule. Ajo që është për të theksuar ditën e sotme janë mesazhet plot frymë evropiane, bashkëpunimi, miqësie, fqinjësie të mirë të zotit Mitsotakis. Pam të gjithë sot dhe çdo politikan duke përfshirë edhe mua, pam një shembull se si sillet një kryeministër, si përcjell mesazhet, si ndërvepron me qytetarët, si përfaqëson dhe si frymëzon ata. Besoj se ishte kumti plot për të gjithë. Çfarë do të thotë për kryetarin e bashkisë? Nuk ishte i pranishëm. Jemi në territorin e bashkisë Himar. Nuk janë diskutimet e ditës së sotme. Sot ishte zoti Mitsotakis. Ngjarja shumë e madhe për të eklipsuar nga gjëra shumë të vogla. Ulë veçantë. Mbas 100 vitesh. Pra, Esiona, nëse i referohemi agendës, ku do të ndalet më pas Finiqit edhe Dropullit që do të vizitojë kryeministri grek? Ku do të jetë takimi pastaj me kryeministrin shqiptar dhe si do të shkojë deri në përmbyllje të ditës sot me agenda? Në fakt, kjo është e gjithë agenda, ka një takim të ngjashëm me Himarën, po pak më të shkurtër në Finiq, ku do të ketë një takim edhe me aty me banorë minoritarë, ndërkohë edhe po ashtu dhe vizita në qendra, po themi, arsimore dhe historike, edhe fetare njëkohësisht. Në Dervishan është e njëjta gjë, vizitohet një shkollë, vizitohet një kishë, takohet kryeministri Rama dhe ka bashkëpunim edhe bashkëkomunikim edhe me qytetarë, qoftë këmbësorë, qoftë një folje e shkurtër e parashikuar në një shesh qendror të Dervishanit apo të Dropullit, pasi është e njëjta gjë në kuptimin praktik, por të dyja nacionalitete përdorin emërtime të ndryshme. Kështu që Dropulli ishte pika e takimit me kryeministrin Rama dhe parashikoi që ai të largohet po sot me helikopter sikundër se erdhi. Kështu që nuk është një vizitë që shkon për tek sa, është një vizitë e parashikuar për të zhvilluar në 7 dhjetor kur u mbajt samiti mes Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë, por u shty pjesa e tij e vizitës në jug për shkak të kushteve klimatike që pamundsonin lëvizjen me helikopter. E kuptoj. Esiona, faleminderit. Faleminderit për momentin dhe do të jemi sërish bashkë për ta përcjellë në VMC dhe për ta transmetuar edhe për publikun këtë vizitë të kryeministrit grek në këto zona në jug të vendit.